Lëvizja socialiste për integrim ka zgjedhur rrjetin social Facebook për të denoncuar shpërdorimet prej miliarda eurosh që po bën qeveria shqiptare. Kryeministri në largim sapo mori dhe 180 milion euro borxh për pandeminë, thon me dije kjo forcë politike. Pas 1.15 miliard euro që mori për ndërtimin, borxhit i shtohen edhe 180 milion të tjera. Po kështu, Lëvizja socialiste për integrim Durrës thot se shqiptarët duhet të pagojnë dhe 100 milion euro për prishjen e kontratës së terminalit të kontenierëve në portin e Durrësit, 44 milion dollar që arbitrazhi detyroi qeverinë të paguajë si kosto të papaguara për ndërtuesit e autostradës Tiranë-Elbasan, 1.2 miliard euro vetëm për inceneratorët dhe PPP-t në pikun e pandemisë. Në vitin 2020, qeveria shpenzoi 7.9 miliard lek mbështetje buxhetore për PPP-t dhe planifikon të çojë ato në 14.5 miliard për vitin 2021. Ndërkohë, kontrolli i lartë i shtetit ka evidentuar gjatë viteve të fundit gjithsej 6 miliard euro shkelje. Financat publike janë në grop të thellë. Ky bilanc tragjik i rilindjes është i paprecedent, deklaron Lëvizja Socialiste për Integrim Durrës. Prandaj, kjo qeveri duhet ndalur sa më parë në marrëzitë e saj, pasi çdo ditë që kalon, vendi po zhytet në borxhe.